Një grup jesë të arështë e komunitetit sër parakaluan sot në pjesën verjore të Mitrovicës dhe në disa zona tjera me pjesëtar të këti komuniteti, duke shënuar gjashtë vjetorin e trazirave të marsit e vitit 2004, gjatë cilave pa të humbur jetën 19 persona, një mdhjet për cilve ishën shqiptar dhe të cërb. Trazirat të të botlen pas vetës edhe qindra shtëpitë të dëmtuar edhe 35 subjekte fetare të rritit ortodoks. Gjasht djetë me pasa, autoritetet në Kosovë thanë se kanë betur vetë me tri objekte të tila pa u renovuar në të tërsi, ndërsa e qeveria vendit kanë darë dhe rita 10 milion euro për këtë shishtje. Tërë procesi i renovimit të këtyre objekteve pritë të përfundojë brenda këti viti. Plani i kry negocjatori ndërkëmtarë për statusin e Kosovës Martja Atisari parashen ndërka që monumentet kulturore dhe fetarit kalojnë në nënbihqyri e në policisë e Kosovës, Nesër, forcat pashruaj së të, të planifikojnë të kalojnë përgjësi të këtë e Kosovës për sigurimin e monumentit për në Gazimestan e Përpishtines, një monument këtë që shënon për vjetorin e betejes mesjetarët Kosovës që shënoj dhe e filimin e sundimit 500 vjeqarte për andorisë Osmanën në Balkan. Ky vendim është kundërshtuar nga përfaqësuesi politikë serb, Ministria e për Kosovën e qeverin e në qeverinë e Serbisë nëpërmjet një komunikate e ka cilësuar të gabuar këtë vendim me cilin siç thuhet, krijohet dyshim në qëllimin e sinqert për të ruajtur dhe mbrojtur monumentet historike që janë të një kulturore për popullin serb. Zyrtarë të këporit kanë thënë se kjo hapa së besimin që NATO ja ka në atësin e policisë e Kosovës në kryrën e kësaj detyre të rëndësishme. Kalimi kësaj detyre të sigurisë nga këporit e këpolicia e Kosovës për aqet momentin e parë të rëndësishme në procesin e kalimit të përgjësive kryesore të policia e Kosovës në mbrojtin e zonave kulturore dhe fetare në Kosovë thot në njoftim të forcave pashiruajtse. Katër vjetë pas në gjarëve të marsit e viti 2004, trazira të, të reja shpërthyën e veri në Mitrovicis, me që ras një pjestari i policisë e kombëve të bashkuara, hun bjetën, ndërsa u plegosën djetë rapa qirojtës tjer. të tjerë. Trazirat shpërthyën pas në dërhyrje se policisë unë mikut për të shblokuar gjukatët në veri, të cilat ishin blokuar nga protestua sërb të zemruar me shpallin e pavarësisë të Kosovës me 17 shkur të vitit 2008. Dy vjetë me pas, gjukatët ende nuk janë funksionale, ndërsa zyrtarët e uleksit shpresojnë se brenda pjesës e partë i këti vitit të i ato. Beogradin e fund të vitit kaluar e mbrojnë një numër gjykatësish e prokurorës sërb duke si kështu autoritetet e Prishtines. Në filim të këti u lejë hapi një kapitull bisedimesh me autoritetet sërbë për të vendosur sundimin e ligjit në Iberion e Kosovës, s'kene kondrështime me të ashpërën dhe i pavarësisë vendit për zërin Amerikës, besimabasi Prishtinë.